Zyrtarët kineze ata rusë që ndruan krah për krah me liderin e Koresë së Veriut Kim Jong-un për të parë raketat më të reja bërthamore të prodhura në këtë vend, si dhe dronët sulmues në paradën ushtarake që mbajt në Pyongyang. Kryeqyteti i Koresë së Veriut festoi mbrëmjen e saj të 70 vjetorit e përfundimit të luftës koreane, e cila njihet edhe si dita e fitores. Bisedë e ministrit të rusë mbrojtjes Sergei Shoiguit, i cili ndodhet në Korenë e Veriut që për mbrëmjes të së martës, ishte e vizita e parë një zyrtari të lartë ushtarak të Moskës në këtë vend, që prej shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik në vitin 1991, ndërkohë që Kina dërgoi antarin e byrosë politike të Partisë Komuniste, Li Hongzhong, në Pyongyang, dhe kjo ishte vizita e parë një zyrtari kinez në Korenë e Veriut që pas nisjes së pandemisë së COVID-19. Parada e cila u kthye në një shfaqje force ku Korea e Veriut i tregoi botës fuqinë e saj nëpërmjet disa raketave të ndaluara nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s. Krasalatve ruse kinez sjell një panoramë të ndryshme nga ajo e disa viteve më parë. Kjo pasi Pekini dhe Moska më herët kishin deklaruar se kërkonin të jenë të distancuar nga Korea e Veriut, e cila po zhvillonte armë të reja bërthamore dhe po zhvillonte edhe raketa të reja balistike.